Bashkiak për t'u ballafaquar me vazhduar, për t'u vazhduar, për t'u ballafaquar me pasojat e tërmetit. Fjala për kryetarin e bashkisë, zotin Melie. Toni, shumë faleminderit dhe shumë faleminderit gjithë kolegëve. Më mbledh shumë shpesh këtë kohë për të marrë këto vendime të rëndësishme. Spari, t'ju kërkoj ndjesë që jam me vonesë dhe së dyti t'ju shpjegoj pse jam me vonesë. Në njërë duket sikur e vetmja gjë që ne mësojmë nga historia është që nuk mësojmë asnjë gjë nga historia. Në të gjitha ekipet e zjarfikses Tiranës dhe të urgjencave ishin këtej nga zona e Farkës mbi Selit për të nxjerrë një njerëz i cili bënte pus pa leje mbas tërmetit, bie i kputet litari 20 e ca metra thell, asfiksohet aty dhe të shpërngulet e gjithë zjarfikësja Tiranës, të gjithë emergjencat, të futen me litar, të oksigjenohet, të lidhet qafa, të kapet shtylla kurrizore për ta nxjerrë. Pa mbush akoma 3 javë tërmet. Tani shqyrë shtoi dhe ngushëllime. Po pyetja është çfarë duhet ndodhi në këtë vend që ne të zejmë. Se qartazi e vetmja gjë që mësojmë në historia që mësojmë asgjë. Domethënë në 3 javë tani unë nuk di vendin më të pasur në botë, më thoni sa është raporti polic me njëri. Në më sa duhet kemi 500.000 policë, për të rritë 500.000 vetë atje, pra çdo njeri një policë nuk ja dalim top. Nuk, dhe nuk ka vend që ja del, më thoni një vend që mund të ketë raport më të madh të policëve me qytetarë. Hajde po e shtojmë policinë bashkëja, po sa do e shtojmë, se i bje mos bëjmë asnjë investim, vetëm të vëmë njerëz që ruajnë njerëz. 3 javë mbas tërmetit. Sa i postova video të në Twitter, si shembull ndaj njerëzve për thënë, orë, kur do zëm mend, nuk bëhet, nuk bëhet, nuk bëhet. Edhe besoj që për tesën e kalojmë këto shifra e shumë më gjëra, nëse ne nuk fokusohemi ke emancipimi, kjo bashki dhe ky këshill bashkiak vetëm do kaloj fatura dëmshpërblimesh, fatura qerash, fatura dëmesh, fatura emergjencash, fatura katastrofash natyrore, dhe një qytet që do merret vetëm duke arnuar katastrofa është qytet patarm, s'do bëjmë dot një investim. Dhe nuk po mbesoj dhe po thoshë se fik nuk ka mundësi thësh të iki gjithë zjarfikësja e Tiranës merret me këtë çështje. Dhe besova vetëm kur më tregun videon që ja ndodh 3 javë mbas tërmetit. Kur minimalisht Robi thotë, "Ore, mos prek gjë me dorë, sa të stabilizohet toka, të mbaroj një herë këto pas godit." 3 javë, 20 metra thellë për lavazh. Të nuk kurim dot çdo baç. Në Tiranë janë 265.000 adresë. Ne kemi 500 policë. Policia e shtetit ka 2000. Si ruajmë dot? Nuk ka mundësi fizike. Po nuk i thirrëm mendjes si popull dhe po themi, ore, nuk thot dot kur shteti, pasi ke bërë këtë. Pra pasi ke gërmuar 20 ca metra dhe të shkputur ushkurit, nuk thot dot më kur shteti, se shteti sapo të ndodhi vakia të nxorrit. Po si e bën? Kështu që miqtë e mi kanë përshtypje që një nga detyrat kryesore është emancipimi. Edhe për gjithë ata që më thon çfarë John Kome Kalamajt, është se shofte Kalamajt vetëm në shpresë që ne të dalim nga kjo histori si kombi civilizuar. Se me sa duket raca jonë të rriturit e kanë humbë davar. Kur vazhdon bën një robi gjyra të tilla mbas tërmetit, do thot kemi pa mbas tërmetit njerëz që vazhdojnë akoma vënë depozita. Sot kemi një vendim shumë të rëndësishëm për depozitat. Mbas tërmetit u shtu depozitat. Pra janë kail të mos marrin pjesë ke mbledhja e administrimit të pallatit, se thonë kryetari nuk e zgjidhin dot administratorin, por janë më të gatshëm të harxojnë pafund energji të vënë vetë depozitën. Është më thjesht thjeshtë një mbledhje demokratike, zgjidhësh një administrator, bën një depozitë përbashkët në tokë, si VKB-ja që do kalojmë sot, sesa të bësh një akrobat vet, ndërkohë që pallatet janë krisur dhe kanë problematike. Kështu që duhet ta ndaja këtë me ju për ta vënë theksin ke një punë konstante që kemi në komunikim, në mënyrën se si bën këto gjëra. Edhe do doja shumë që në këtë periudhë dhe festash apo dhe në aksesin mediatik që keni shumë për ju që jeni edhe të angazhuar direkt në këtë fushatën e rikuperimit edhe të ndërtimit, ta shfrytëzojmë këtë si një mundësi për të emancipuar miletin. Nuk vëm dot roje pas çdo njeriu që hidhet me litar 20 metra në pus. Nuk e bëjmë dot. Sidomos kur është pa leje, pra që asë dim që ekziston dhe po e hap mbrapa baçës vet, ku nëse do vër një tendë do hapi lavash. Nuk e bëjmë dot, nuk ja dalim dot. Nuk ja dalim dot. Megjithatë, ka nga këto çuditë shqiptare, por ka dhe lajme shumë të mira. Një nga gjërat që bëm dijesh, kaluam gjithë ditën e diel për të falendëruar gjithë grupet e vullnetarëve, mjek, inxhinier, student, të rinj, aktivist, njerëz që ndoshta e kanë punën 8-5 në një vend tjetër, po thirrja e të qenit qytetar, që është një detyrë mbi të gjitha detyrat që ne mund të kemi formalisht,
i bërë që t'ishtë në shërbim. Që që kaluam një kohë dje dhe për të ndarë këto mirënjohje dhe do doja që unë sigurisht e bërë në mënyrë modeste me 6 personalitete në emisionin e Dires, po do doja që se cili për ju është marë i kohë sepse në çdo komunitet janë këta njerëz dhe si përfaqësues i parlamentit qytetit do të shmoja shumë nëse do merri një kohë këtë fund vit për t'i falenderuar këta njerëz. Duam që në ditët e mbetura të dhjetorit ne të përfshijemi në fushat mobilizimi për promovimin e qytetit. Kemi hapur fushatën e festave në qendër Tiranës, tek pazari, tek Alaja, tek liçeni. Qa keni njerëz të afërm që jetojnë qytete të tjera që nuk janë prekur ose në shtete të tjera, ftojnë të vinë në Tiranë, të konsumojnë në Tiranë, të kalojnë festat në Tiranë ose në Durrës ose në Krujën, Thuman, në vendet që janë prekur, se e vetmja mënyrë se si mund të sigurohemi që tërmeti fizik nuk prek ekonominë dhe s'kemi një tërmet në ekonomi, është të inkurajojmë konsumin, të inkurajojmë shpenzimin edhe gjithë jetën ekonomike të qytetit. Kështu që edhe një pjesë të madhe, me disa për jush kam folur, do jemi edhe në për lagjet ndryshme për të pasur sa më shumë promovime që të rikuperojmë aktivitetin ekonomik të qytetit pas këtyre 3 javëve të vështira. Kam pasur një moment në bashki dhe për të falendëruar shumë prej grupeve tuaja apo ambasadat e tyre që kanë qenë në Tiranë apo kryetar bashkisë që na kanë ardhur në ndihmë, ishte këtu kryetari bashkisë së Brukselit që zgjodhi mos vinte fare në zyrë, po të na bashkojën 5 me Tonin dhe me gjithë skuadrën e mrekullueshme që kanë aty, qoftë edhe për të shërbyer për ushqimin apo për një proces të rindërtimit të shkollave dhe të banesave, po kështu me kolegët nga Greqia, nga Turqia, falenderova ambasadorin e Kosovës, ambasadorin e Malit Zi, kolegët tanë nga Katari, nga Emiratet Bashkuara Arabe, kolegët tanë amerikanë, sidomos korpusit paqes që po ndihmojnë kryesisht në zonat rurale, dhe ata nga Emiratet Bashkuara që gjithashtu na kanë ndihmuar. Ndoshta nuk i përmendo të gjithë, po do kemi një moment ku edhe ne si bashki për gjitha ekipe ndërkombëtare, kolegë nga Hungaria, nga Çekia, që janë ende sot në teren duke na ndihmuar në skuadrat lokale për identifikimin e dëmeve, meritojnë gjithë mirënjohjen tonë. Ndërkohë, sapo kthehem nga Vaçari, ku bashkë me kryeministrin zhvilluam një takim me komunitetin dhe me kryeplejsht, do tjetë vendi i parë, ku ne për gjithë ju që jeni këshilltar të zonave rurale, ku ne do të eksperimentojmë konceptin e lagjeve të reja në Tiranë. Aty kemi gjetur një hapësirë 4000 metra katror të një reparti ushtarak. I gjithë Vaçari ka vetëm 23-24 familje që janë në shtëpi të pabanueshme, po disa prej tyre në zona të mërzitshme largë, siç është Allgjata, kush ishte kjo aksioni i fundit i mbjelljes së pemëve, ku tashmë erozioni kishte bërë vetëm nga prerja e gjithë pemëve dhe ata fëmijë janë praktikisht të dënuar për jetë me burgim të përjetshëm nëse rrinë aty. Pra do kenë fatin e prindërve, prindrit të gjyshërve, gjyshërve të stërgjyshërve, ku praktikisht një njeri i dedikohet një lope ose tre dhive. Me gjithë respektin për bujësinë, po është bujësi jo produktive, është fermë jo produktive. Një fëmijë është më e rëndësishme se tre dhi. Kështu që le të rrinë dhitë atje dhe disa familje bashkë pajtojnë një bari, a e paguajnë në natyrë me produkte, por fëmijët ta kenë shkollën afër. Kështu që zona që kemi zgjedhur në Vaçar është më në zemër të njësisë administrative. Pra, toka aty ka në njëra anën njësinë administrative, në anën tjetër shkollën, në anën tjetër kopshtin, edhe këndin e lodrave dhe rrugën kryesore Tiranë-Droq. Kështu që për gjitha këto arsye, për ju që jeni këshilltar të fshatit, ky do jetë parimi. Pa parimi një lloj koncentrimi ku kryetari i njësisë administrative të Vaçarit e sjell gjithmonë për propozim rrugën e Allgjatës. Po le ta pranojmë rrugë për 17 shtëpi, 1 milion e gjysë euro nuk ka duk, aq është një shkollë për 500 kalamaj. Kështu që si çdo familje që bën bilancën e vetë, kjo familje thot, më mirë ta sjell në shtëpi sesa ta mbaj në një fshat largët ku vetëm çosh ujin, dritat, shkollën, mësuesin, qendrën shëndetësore nuk ka duk, nuk ka rendiment, nuk justifikohet. Do falimentojmë. Kështu që sa është krizë është dhe mundësi për të bërë një lloj koncentrimi nga këto zonat e larta. Një gjë toni po bëjmë me zonën tuaj në pesë, ku shumë fshatra jo gjysulkojnë, edhe fshatra tjerë të largët, apo Kërçukja në Ndroq. Nga Ndroq është 2 orë të shkosh. Sot njësi administrative në pesë pajtoi Gomar për të çuar një çadër tek dikush që është 2 orë me Gomar, se nuk ka as rrugë për forestrat. Kështu që në këtë sens ky është një oportunitet për thënë, lërat nuk kanë merrë njëri tokën, po më mirë të shkoj një adult dhe të shkoj të punoj tokën, apo të bëjmë tokat bashkë, apo të pajtoj një barit për bashkët, se të mallkohen disa fëmijë të rinë brapa 3 dhive dhe 2 lopëve, dhe të mos shkëputet kur zinxhiri varfrisë
që përshkruan këto lloj komunitetesh. Kështu që do ta kthejmë atë në një etalon, jo vetëm për Tiranën, por edhe për vende të tjera që mund të shikojnë se si krijohet një ekosistem në qendër të banuar, ku janë të gjitha shërbimet dhe ku do të kemi edhe një qendër komunitare, siç kemi këto të qytetit edhe për fshatin, që të kenë edhe një shërbim ata që janë të moshuar apo kush është e vetë që po rrit fëmijët dhe ka nevojë edhe për një ndihmë ekstra apo larg qoftë në një fatkeqësi tjetër natyrore, një ftohtë, një përmbytje, e kemi edhe si një mendsë edhe një qendër me turne komunitare. Ndërkohë, më vjen mirë që sot kemi dhënë 1188 bonusi qiraje, pra qirat plota 100%, kemi qenë me kryeministrin në disa prej tyre, edhe vetëm ideja që janë tashmë në një shtëpi më të mirë, se fakti që kanë në një pallat që shpalli pa banueshëm, dhe për të kaluar në një pallat të ri, ku në një pjesë madhe ju kanë tepruar dhe nga qiraje, duke qenë që qirat në kinostudin kombinat janë modeste, janë tashmë më mirë, edhe pse kjo është një zgjidhje afat shkurtër. Dhe besoj që zgjidhja afatgjatë e ndërtimit të lagjeve të reja, që sigurisht do vim këtu me propozimet për kur ti kemi dizenjot finale të atyre projekteve, do të jetë një situatë akoma më e mirë. Po për ta mbyllur këtë kapitull, siç kemi premtuar para festave që t'i gjejnë njerëzit të strehuar, sot do të kalojmë dhe 606 bonuse qerash të tjera dhe në total do të shkojmë në 1794, duke qenë se numri është 8 i madh, do t'i kërkoj zyrës shtypit që teksa ne e kalojmë listën në tërsi, ata të bëjnë një botim në portale që secili nominalisht të shikojë emrin e vet. Vazhdon prapë kino studio kombinati me banor, pra të pallateve të fundit që ne kemi verifikuar, ndërkohë që kemi shtuar banorët e Kodër Kamzës, një pjesë e tyre kanë pas rezidencën në Tiranë, që trajtohen nga Tirana, një pjesë e tyre kanë pasur në Kamzë. Edhe me porositë kryeministit dhe bashkia Kamzës ka kaluar ose është në procedura të bonusit të qirave atje, kështu që besoj që shumë shpejt edhe ata do trajtohen aty. Ndërkohë, kemi futur në trajtim dhe studentët e Universitetit Bujqësor. Edhe pse nuk janë rezidencë, fakti që janë konvektorë do thotë se janë banorë në Tiranë. Ua them pse? Spari për njerëzillik. Se për sa kohë që qoftë edhe në mënyrë të përkohshme janë në Tiranë dhe i kapi fatkeqësia në Tiranë, do thotë që është primare edhe për ta rikthimin në normalitet. Pra nëse e bëm këtë për çerdhet, kopshtet, shkollat, do ta bëjmë këtë edhe për studentët. Kështu që në dallim nga qyteti studenti dhe mjekësia ku ne kishim godina me hapësirë dhe ku të mjekësisi transferuam ke inxhinieria në Universitetin Bujqësor të 10 godinat u rafshuan. Kështu që për këtë arsye kemi rekomanduar dy masa. Së pari, kthimin mbrapsh sa po të kthehen në 6 janar, sepse mbaron universiteti dhe shkolla këtë javë, të marrin mbrapsht të gjithë pagesën e tyre mujore. Pagesa mujore është 35.000 lekë të vjetra. Pra praktikisht një student paguan diçka më shumë se 1.000 lekë të vjetra në ditë për konvikte, që është gjithsesi falë. Me gjitha të marrin këtë rimbursim të plot dhe marrin mbi këtë dhe 60.000 lekë se cili të vjetra. Pra me 95.000 lekë mund bëhen 3 ose 4 veta bashkë për të marrë një 2-3 guzhinë në Tiranë, të paktën me çmimet që i ka gjetur kjo pjesa tjetër e 1794 familjeve të Tiranës që tashmë janë trajtuar. Kështu që informova dhe disa antar të bordit të UBT-s të shqetësuar dhe ju thash, përveç se marrin paratë tyre mbrapsht, pra qiraja e tyre ju kthehet mbrapsht, marrin dhe diçka më tepër që të bëhen 2-3 veta bashkë dhe fare mirë, sidomos me çmimet e Institutit Bujqësor Kodër Kamzës dhe Kamzës, që janë akoma edhe më të lira se Tirana, mund të akomodohen, në të kundërt do japim edhe një asistencë për t'i adresuar ku kemi apartamente bosh. Kjo është sa për të sqaruar historinë e studentëve dhe të banorëve të UBT-s. Vlen për ta kjo procedura e thjeshtuar, mjafton vetëm aplikimi, certifikata ose ID karta dhe në një sportel të postës që është i dedikuar dhe në fundjavë vetëm për këto pagesa, marrin pagesën e tyre në cash. Ndërkohë, si që ishim bashkia e parë që eksperimentoi me një legjislacion pilot që doli shumë i suksesshëm, duhet falendëruar Elbanin dhe gjithë skuadrën që ka në fakt ka prodhuar, sa kemi prodhuar zgjidhje për krizat, ka prodhuar dhe zgjidhje për dhe legjislacion që me shumë gjas do hyjë në trupën legjislative të Shqipërisë për çdo lloj krize dhe emergjence në afatgjatse, masi ndodh një histori e tillë mbas 40 vitesh të mungojnë dhe hapësirat ligjore, kështu që tani me shumë prej VKB-ve, VKM-ve dhe akteve normative që kanë dalë nga qeveria dhe Bashkia e Tiranës, them që është konsoliduar një bazë ligjore për të mos u kapur asnjëherë befasi nga një fatkeqësi tjetër. Kështu që dhe me këtë të sotme besoj që sjellim një risi,
ju propozojmë një vendim të këshillit bashkiak, ku bashkia emeton për të gjithë administratorët e pallateve, të gjithë banorët e Tiranës, një udhëzim për heqjen e depozitave të ujit nga tarracat. Një peshë e jashtëzakonshme mbi tarraca, që është në mënyrë konstante një rrezik për jetën, ka vazhduar për shumë gjatë në qytetin tonë. Edhe ne nuk duhet të jemi ata që nuk mësojnë nga historia, ne duhet të jemi ata që mësojnë nga historia. Tani lipsen bëjmë disa gjëra me këtë vendim të këshillit të bashkiak. Së pari, ne do të marrim këtë vendim për të hequr gjithë depozitat e ujit nga tarracat, jo për t'i lënë pa alternativë, po që në bashkëpunim me administratorët e pallateve të kenë mundësi si pallatet e reja në hapësirën e përbashkët në katin e parë ose në një nga vendet e parkingut të kenë mundësi të instalojnë një depozit të përbashkët të gjithë banorëve dhe jo secilit vetëm, që rrezikojnë kryesisht vetëm ata që janë katët e fundit, që janë të parë të prekurit nga tarraca. Ne do të lejojmë depozita në tarracë vetëm nëse inxhinier konstruktor të licencuar i japin aprovim administratorit të pallatit se tarraca e tyre është mjaftueshëm e fortë për të mbajtur atë peshë. Improvizime të tjera nuk do të kemi. Kjo është arsyeja pse do t'i kërkojmë çdo asamblej të pallatit që me administratorin e tyre të bëj këtë verifikim, do t'i japim një leje të përshpejtuar kujdo që do të bëjë depozit të përbashkët të pallatit në katin përdes ose në territorin lulishten apo brezin që ka pallati rreth e qark, po kurse si nuk do vazhdojmë këto me rreziqe. Ka shumë qytetarë në Tiranë që më thonë, po nuk jemi ne aq keq sa Laçi edhe sa Shijaku, nga që kishim parë skenat e kryeministrit që vizitonte disa nga këto ndërtime të tmeshme. Unë them nuk ka nevojë të jemi aq keq që të marrim masa prekaucioni dhe kujdesi. Që do t'i marrim tani që me shpresë VKB-në e Tiranës ta përsërisin dhe këto qytetet e tjera, dhe s'ka nevojë të degradojmë në atë fazë me ato pallate dhe improvizime për të marrë vendime të rëndësishme. Kështu që ky është vendimi. Ka 5 vjet që kjo bashki i thotë ka legjislacionin dhe ka të gjithë udhëzimin se si caktohet administrimi i pallateve. Duhet ju shpjegoj qytetarëve diçka që kur i kanë vënë depozitat s'kan marrë leje nga bashkia. Pra i kanë bërë me kokën e tyre, por tani do duhet i heqin me kokën e bashkisë. Dhe koha ku secili improvizon dhe secili vë një depozit do duhet që të mbarojë. E kuptoj shqetësimin e qytetarëve, Tirana është pesfishuar në numër, ndërkohë që vetëm në vitet e fundit kemi parë një rritje të investimeve në ujësjellës, e morëm me 7 orë, e kemi çuar me 14 orë, jam i ndërgjeshëm që nuk kemi 24 orë, por derisa të vim tek ajo pikë, ekziston gjithmonë opsioni i depozitave nën tokë, jo i depozitave mbi kokë. Edhe më mirë nën tokë se sa mbi kokë. Kjo është arsyeja që bashkë me Antinin edhe me ministren Belindën, ne do jemi në fund vitit për t'inauguruar edhe linjën e re që vjen nga Bovilla tek impianti filtrimit, po dhe vetë dyfishimin e impiantit filtrimit. Pra dyfishohet uji që sjellim nga Bovilla dhe dyfishohet edhe uji që filtrojmë për të futur në rrjet që çdo vit ne të rikuperojmë. Kështu që për gjitha këto arsye, do t'ju lutja që jo vetëm ta miratojmë, po dhe ta shpjegojmë të çështjen e depozitave. Pra, depozitat nën tokë i kanë pallatet e reja, mund t'i bëjnë nën tokë edhe pallatet e vjetra, mund t'i mbajnë në tarac vetëm ata administratorë që do arrin të asjellin me provë dhe firmë të një inxhinieri që vë emrin e vet aty si konstruktor, që pajtohet nga administratori i pallatit përpara se ne të lejojmë depozita mbi taraca. Njerëzit duhet të kuptojnë që në vitin dhe në pallatet e vjetra, se ka akoma që thon shteti, si ky i pusit. Por duhet të kuptojnë, në vitin 93, kur morën çelësat e privatizimit, ai pallat u bë i tyre. Nuk janë më banesa komunale, nuk janë më të shtetit. Ka sot dhe ende shumë vështirësi, ku shkojmë, zhbllokojmë lavamanet nga piceta që hedhen, gjëra të tilla, themi, ej, në momentin që e ke privatizuar 93-shin, është e jotja. Në atë moment, dhe zyra që ka qenë në bashki e banesave komunale, nuk ekziston më. Pra nuk e kemi një departament till, i bëjmë në të zezë dhe këto punë thjesht për të shpëtuar banorët që pasi e kanë mbush me lecka Galixhantin, duhet vi bashkia t'ju zhbllokoj kanalet urave të zeza, dhe pse brenda pallatit nuk është punë e bashkisë, është një pallat që qeveriset nga ligjet e bashk administrimit. Kondominium quhet në Itali apo në çdo vend tjetër. Kështu që si kudo në botë, për sa kohë që e ke ti në hipotekë, është e jotja, kujdes çfarë hedh në VC se të bllokon pallati. Megjithatë këto janë koncepte që edhe pse kanë kaluar 30 vjet do duhet t'i mshojmë her pas here sa të bindemi, kështu që derisa të vi ai moment ku të gjitha pallatet
të marrin përsipër vetë administrimin, do duhet që të kryejnë disa nga këto funksione. Megjithatë, thirrja për gjithë banorët, nëse jeni në atë pakic pallatësh që ende nuk ka bërë asamblen dhe nuk ka zgjedhur administratorin, o ka një moment si ky për t'i thirrë menjes, për të bërë pak ushtrim demokratik brenda lagjes, ose është e kot t'i thuhet shtetit çfarë po bën ti për mua, se ku shteti arrin të mobilizojë miliona njerëz në rast të tilla fatkesie, të mobilizosh 10 hyrje pallati nuk mund të jetë demokraci më e vështirë se kjo që ne bëjmë për ditë. Kështu që na ndihmoni, t'u ndihmojmë. Na thoni kush është administratori, se nuk flasim dot me çdo banor. Nuk flasim dot. Dhe pyetja për çdo njerëz që bën një shqetësim dhe ngre një ankesë ose në linjën tonë telefonit ose nëpër portalet tona është kush është administratori. Nëse përgjigjja është skemi administrator, mos harxo kohë të ankohesh, zgjidhe, na jep numrin që ne të kemi mundësi pastaj të vim dhe me investimet edhe me gjithë ndihmat konkrete që lipsen. Dua të falenderoj të gjithë fëmijët e Tiranës. Në të gjitha shkollat kemi pasur një aksion masiv këto dy ditë, mbarojmë nesër. Quhet operacioni kutia, çdo fëmijë ka marrë një kuti bosh kputësh, e ka mbushur me gjëra të bazë, qofshin të higjienës, qofshin lodra, qoftë gjëra të vogla dimrore, kapuç, doreza, edhe është një nga gjërat që më jep shumë shpresë për qytetin ton. Pasioni fëmijëve që kanë për të qenë solidar, pavarësisht se shumica e tyre janë ende tromaksur me tërmetin që kaluan, po dua t'i falenderoj publikisht gjithë nxënësit e Tiranës. Ne nesër do të bëjmë mbledhje në çdo drejtori shkollash dhe pastaj do të nisim kamionët e operacionit kutia me dhuratat për fëmijët e Durrësit, Thumanës, Krujës, Laçit, gjithë zonës së Kurbinit, Shijakut, Kavajës, Golemit, për të siguruar që asnjë voglush nuk e kalon vitin e ri pa një dhuratë nga çunat dhe gocat fantastik të qytetit të Tiranës. Ndërkohë, për t'ju bërë një rezume, tani që flasim kemi inspektuar 1900 pallate nga Bashkia Tiranë dhe 3200 shtëpi në zonat rurale, nga cilat 140 pallate janë konstatuar të pabanueshëm dhe njerëzit janë evakuar. Do të falenderoj policinë bashkiake, zjarfikset, policinë e shtetit që kanë bërë një punë shumë korrekte, por dhe punonjësit e bashkisë, punëtorët e bashkisë që kanë ndihmuar njerëzit të transportojnë asetet e tyre nga shtëpitë, ndërkohë që 430 shtëpi janë shpallur dhe tani të pabanueshme. Parashikojmë që ky numër do të shkojë afër 700-s, edhe sigurisht që zgjedhja do të jetë ajo që ju tham, si rasti i Vaçarit. Kolegët në Baldush, kolegët në Pes, kolegët në Droq, kolegët në Zallherë tashmë kanë piketuar zona ku do krijohen lagje të reja dhe besoj që siç e zgjidhim qytet, do të zgjidhim shumë shpejt edhe fshatin. Ndërkohë, në total janë 2900 familje të prekura, e llogarisë në vet në 4-5 anëtarë secili, janë rreth 15000 qytetar të Tiranës që janë në kushtet të shtëpive të pabanueshme, nga cilat 1500 jetojnë në pallate dhe ne kemi rreth 1500. Po shifra e zhurmuar është 1794 familje, sepse disa kanë qenë dy kurora brenda një shtëpie, dhe kjo është arsyeja pse kemi këtë listë sot. Në qendrat sociale sot kemi vetëm 6 familje që kalojnë. Pra kemi më pak se në ditët normale të situatave rutinë të qytetit ku kemi njerëz që kalojnë natën, edhe do thotë që ka funksionuar në mënyrë perfekte bonusi që rast në Tiranë. Nga 184 shkolla në territorin e Tiranës së Madhe që kanë përfunduar verifikimin, 16 shkolla janë për konstruksion të plot dhe 8 shkolla do të hapen në janar, se kanë pasur vetëm merremtime të pjesëshme nevojë. Nga kopshtet kemi vetëm 3 kopshte që do të hapen në janar, 42 tjera kanë vijuar punën normalisht. Nga çertet janë hapur 30 çerte, 2 janë në merremtime sipër, gjithashtu do të hapen në janar. Ndërkohë, ajo që ne do të bëjmë nga tani etuti që mbaroi faza e parë emergjencave, kemi pajtuar ose jemi në proces me fondin e emergjencave të pajtojmë kompaninë që do të bëjnë inxhinierike, që do të bëjnë studim të thellë të këtyre shkollave problematike për të vendosur nëse mbajnë rikonstruksion ose nëse duhen shembur si rasti i Pezës për të ribërë nga para. Dhe sot kam urdhëruar që njëta gjë të ndodhë edhe me pallatet, ato që i kemi me të kuqe, pra që janë evakuuar, ku prap do të pajtojmë një studim thelluar për të marrë një vendim nga inxhinier të licencuar nëse janë për prishje apo për rikonstruksion. Kush janë për prishje, do i sillim Këshillit Bashkiak për prishje për të mos marrë më rreziqe njerëzish që prap duan roje në çdo derë pallati se futen fshehurazi nga policia, kur se kupton që policia është për t'ju mbrojtur jetën, edhe për të mbrojtur pronën e tyre, jo për t'ju ikur fshehurazi në përshkallët e pallatit. Dhe kjo është arsyeja pse pikërisht se kemi raste të tilla, do duhet të marrim shpejt to vendime që mos kemi situata si ai pusit që fillova bisedën sot. Pastaj, për ato që janë për rikonstruksion, do pajtojmë projekte që prapë do t'i paguaj bashkia, edhe pse pallatet janë private, edhe shtëpitë janë private,
do ta paguajmë në projektin, çfarë lloj rekonstruksioni mund mbaj? Pra, shëndoshje themelësh, përforcim kolona, gjërat kësaj natyre, ku sigurisht pastaj do t'i fusim tek fondi ynë i komunitetit për përforcimin e pallateve, kurse të tjerë do marrin apartamente të reja në lagje të reja që do krijohen dhe deri atëherë do t'i vazhdojmë t'i mbajmë me me qira të plot. Ndërkohë, atëherë katër projekt vendimet për sot janë pagesa plotë e qira sipas vlerës tregut për familjet që janë dëmtuar nga tërmeti datës 26 nëntor 2019. Tjetra është për sistemimin banesa sociale me qira të një rasti tjetër që kemi në Shkodër, se duhet ju falenderojmë fakt edhe në emër të kryeministrit se gjithë përveç menaxhimit krizave Tirana është bërë dhe mikpritse e shumë prej familjeve që janë zhvendosur tani nga Thumana dhe nga Durrësi. Duhet falenderoj Eridianin që bashkë me një grup miq sponsorizoi shtëpinë për të vetmen familje që pati një viktimë në zonën e kombinatit dhe si këshilltari i kombinatit e vlerësoi jashtëmasë gjithë angazhimin tënd dhe shumë shpejt me të dal zonja që sapo është operuar nga spitali bashkë me vajzën e madhe që mbijetoi do të akomodohen në shtëpinë e re në kombinat, ndërkohë që gjithë tjerët në banesat sociale tashmë ndihen si në shtëpi dhe bashkë me mirën kemi qenë në secilën prej tyre. Ndërkohë sot kemi listën e fundit që na ka ardhur nga miku ynë Aldrini. Në kohë rekord ka procesuar 300 dëm shpërblimet e fundit, pra kaluam një herë 500-507, kështu që kaluam 1307 dëm shpërblime të tërmetit parë, përveç dëm shpërblime keni parë me kryeministrin, kemi hapur edhe disa nga shtëpitë e reja që u adoptuan pas atij tërmeti, kështu që teksa marrim pak frymë nga emergjenca e këtij tërmeti, likuidojmë dhe të gjithë dëmet e tërmetit të parë dhe pastaj vendimi i katërt që i gjykoi dhe më i rëndësishmi për heqjen e depozitave tuaj nga pallatet e banimit që paraqisin rrezik për jetën dhe shëndetin e njerëzve si një detyrë për të gjithë administratorët e pallateve dhe si një detyrë për çdo banor që nëse nuk kanë zgjedhur administratorin e pallateve, ta zgjedhin dhe detyra e parë të jetë heqja e depozitave siç ka vendosur asambleja përbashkët e këtij qyteti. Unë ju falenderoj me gjithë zemër, edhe me zi presë që ti marrim këto vendime dhe të ecim përpara. Çfarë është? A nuk Keni libër dhurat, nuk e di. Kryetar, faleminderit për gjithë relativin tuaj, pa unë kohë. Mundet të kalojmë në miratimin e rendit të ditës, meqense s'ka dhe kërkesa për depozit.